Jena te udha e kombit, udha më e shtrejta në botë. Si paguhet, katër herë për qëtë udhë. Se do me thonë, si rregull kështu, kur ka dalë plani për me bo qëtë udhë, ka dalë prej Morinit deri në Durrës mu bo që kjo udhë me pare tona, që kena pagu prej 99-ës taksën maj, ka 80.000 lek, ka pagu edhe në Konispol, edhe në Malësi t'Mudhe, edhe në Korçë, edhe në Gjirokastër, edhe na kret kena pagu për mu bo që kjo udhë. Iki kjo pjesë, u bo të në lekt, gjeja për mu bo kjo, u bo udha. Mrapan, paguen 280 lek për çdo litër naftë, për me mirëmajt qëtë udhë dhe udhët në Shqipëri. Plus kësoj, udha e kombit paguhet edhe 5 euro në Kalimash. Plus 5 eshit, paguhet edhe 2 euro, 2 euro 20 cent paguhet në Kashar. Që me kthej me lek në Kalimash, e ha edhe një 1000 e sa lek plus, se ta konverton euron me 1330 lek. Edhe, gjithë ko udha e kombit që tash, udha e kombit gjithë s'ko se i ku këtë këqijat, nuk ku asë të një shërbim prej 4 herë si paguhet kjo udhë, është jashtë çdo standardi si ekziston në botë. As në Afrikë nuk ka, nuk mundesh me gjithë autostradë, autostradë mi thonë se s'kena autostradë tjetër, pa krosi emergjence, është e vetmja udhë në botë si s'ku krosi emergjence. Imagjinon që të drejtën që thonë, me të prejsh maqina, ku e nalë maqinën që thonë, ku ven karrotreci me të marë, o trali mu prejsh që thonë, duhet bloku një në krosi, pse ma prejsh maqina mu për shembull. Li në përbresht për e dini ku bën me dalë malurja, Zoti madh, ha, të rrezikohet jeta, Son shumë rrezik, s'un hap derën me dal prej maqinë në mër. S'un hap derën me dal me vunë edhe trekëndëshin me për sinjalistik se kam problem maqinë, e tjera, e tjera, e tjera me radhë. Problematikat Li mos folim për nivelizimin, e dini se që shoh njëra në katërthur, ja. Zoti madh, ha. Na plasi amortizator të ecë, ving, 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 ving. Edhe do ku e kanë prek, shon si i kanë mush, po më më burrë A sa një keni shtru rrafsha, edhe atë ka flet prap. Edhe masi e keni mush, të vëllojmë të asfaltit të fejt ka pesë, moru fejt zoti, po jeni të marrë lek sa s'bon mër burrë për që të udhë. Po jeni të marrë 4 herë lek, 4 herë lek. S'ku krosi emergjencë, mëra ku udhë në botë si s'ku krosi emergjencë, or ti. O mu presh maqina, ku nalem që të shok? Jam me kamion, me tral. Ku bre? O ku me nal tralin o që të bre? Ku me nal bre? A një të marrë lek, hap një vlla krosinë e emergjencës, pse se hapni? Si kënesi janë? Një të marrë lek sa s'bon, mër? 5 euro, një 5 euro. Po ka 1000 e sa lek, sa gjojti 2000 lek, mër? 2000 lek veç në këmbim jeni të fitu të euros. Se u mirë në 6600 lek shqiptarëve. Ndërkohë 5 euro janë 4800 lek. Turp, bre. Ku mos u gjinë, shi mos u frëjnë, fta Allahi.